Po mirë valla, po kjo Spiropali valla që po ju po ju shkatarron nga mrena pa po ja. Po ha pra, mirë këta që janë meshkuj edhe dolin Hamzenj, se ne Hamzaj mashkull ka qenë, traveston e beon. Po të dali Hamzize edhe Hamzize Spiropali edhe Hamzesha. Hamzize Spiropali. Pu, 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 pu. Të morësh vetë, të, e, t'ja fusësh vetë, bam, bam, dy herë të mjes menin. Ka i tradhti të madhe bëri, e? Ore, Viso, po e ka morë këtë korrinte aty ke dera, ke i muri, më shtet më shtet në këshu. Ke ajo dera Me zezë, atë, po. Mbaj mend, e mbaj Ha, e ma mend atë foton? E mbaj mend kështu pa permanent, pa krem Pa bukurie. këna, U që ka qenë me atë kanatire me mëngë japone. Ha, pra. Ajo me Leila me të bardha. Ha me që ishte kështu vje, vje me shtet ke shtrille si për gjynah. Po. E mori ky, E ajo boni. pa makiazh, pa grim, pa këna, e, pa kështu bukurie, ça quhet ajo? Kremi. Pa krem bukurie. Me Pa thonjë pa ilaç. preme. Se edhe kjo me thonjë pa prerë si shefi madh, ha? Ja si shefi ti, arva, ka dalë herë tjerë, Po, o dhe, vista. ashtu kanë thënë dhe për atë. Shefi kishte thonjë të dorës pa prerë, se ishte moda atëherë në Francë. Kurse kjo kishte thonjë të kamës e. Çe thot tjere? Po pra, po jo se dhe thonjë të dorës duhen se kruan në vesha në hund, po thonjë të kamës. Pa thonjë të kamës që do më vlla. U që griste atletet. Po mund të jetë elastike, mund ta kryej apo ne. Griste shapkat se për atletës kishte lek. Kurse tani me këpuc 7000 euro, fustane 15000 euro, kostume 25000 euro. Po, dhe sa kostume. Çanta- E sa kostume, mirë e the. Mbaj mend kur vajti takoi Zelenskin, tre Po, kostume ndroje. E, dhe kush e di çka llafoseni me Zelenski kundër Ramës që i mor shatlikët e mor këtë ditë juja. Po çka ka bërë Rama për atë? Ore ka bo aq shumë ka bo për atë sa as për vetën e vet s'ka bo aq Po shumë. mirë, mirë, ore ç'a tradhtie bëri? Ç'a do bën kjo? Ore valla, ti se visto. mirë, Ha. Kjo sa zuni i çik lek, Aha. filloi të hante gjëra të shtrenjta, të pinte pije të mira. Po normal. Filloi po fliste lart e poshtë valla. A si të gjitha, po ça ça po fliste se ku ishte problemi valla, se këtë s'po kuptoj. Tashi, kjo thoshte tashi, kur ta shuj Rama, do ta marr unë partinë. Sigur ta shuaj. O, kur të bjerin burg Rama? Larg qeft, pse ta bjerin burg ai valla, pse po punon për këtë vend? Të morë të Po drejtë. ça do me thënë kur ashtu? Kur ta shuj, do me, se më mirë vdes unë se sa të vdesi ai e dha. A, kur, a, kur të shkoj në botën tjetër. E, do ta Aty hik trunit të madhe që i mosh atë ligët e mort nga ditë e juja. Qa thua? E, ku do me i mor partin ti kur vdes unë me i tradhtare? Ku do me i mor Është, këtë parti tha që me zi e kam ndërtu, me zi e kam pru në këtë nivel që është. Jam punu me mishe me shpirt, kam punu ditë natë, e kam bërë natën ditë për mos flejt gjumë që të bëj partin, të punoj për këtë vend, se unë s'do t'i mor me vete. Ju do ja u le. Ore, më fal, më fal, se vete janë ngriti çik mendjen Rama atyre, se tha kryeministri Ashme do të femër. Po do të femër. Po jo Spiropali. Po jo Spiropali. Ah, mos është ndonjë çun, që është si femër apo. Ore, po mos ka qenë për apo ra burg. Ah, jo. Nuk kam nuk kam guxu me pyet deri aq thellë gjënë, po ç'as bë më ki. Pa i mund ta ketë bë këtë kështu si për lojë për me marr vota prapë vëlla, se ai partinë e ka të vetëm se duhet t'ia lejë këty ne. Po. Tash u bë kjo me marr partinë atij mas vdekjes. Ç'a bëhet kështu? Jo, jo, s'durohet. Ike, Nuk durohet. ike, i modhi me gure këto me buke që mosh... Çfarë? Ore, me lek, lek ke, gjitha i ke. Çe do, mirëqenie. vlla? Çe do partinë, po, Po, lere pra. partinë punë vetë. lere aty, vlla. Lere shefi, zotit. Apo, ore, ai Berisha pa vete 100.5 vjeçës po e le, do ta lejë Rama që është në lule të rinise? Valla, valla. Po që të fole, vlla? Se po ta boj mo mirë se Rama që s'ka shanse, hajtë se po ja lej modhi që mort nga ditë e juja Po, se i mosha bën ti. do ta jo, Po, po, mori se. Me shkatru thot je? Po, lere ti ndryshoj ngjyrën partisë ta bëj rozë pastaj. Pa hapa mo. Ta bëj pink. Shkon, ha. Ky e thuna fut në Europë, kjo do me i mor partinë, kjo masi të vdesi. E tashi, vend të lutesh Zotit thujt mos vdesi ky, po thot po më partinë. Për mua futin i spakun e futeni brenda. Po. Po, atë e di e i modhi që se ja gje vegjën e ja gje pipthin e se ja gje. Ja gje. Tamam. Po shifni edhe këto që i bashkohen ere, këto Gjiknurin atë Mos ka shumë ore. Ore. He, kam për të marrë veten e vetëm qafere. Mirë, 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 mirë. E, O, a. vetëm kur ke për t'i pa me ne Austri, me ne Angli, me ne Gjermani, se Zvicrën e ka zonë tigri. Por po Rama nga do vej apo në Surrel? Surrel e vlla. Ah, s'do ikën. E ka bo ai për qefin e vet aty, vlla. Ka punu për këtë ditë, e ka bo bunkerin e vet ai. Mirë, mirë atëre. Faleminderit për sqarimin e morëm vesh. E, se ishte. Ja pa, boni ne gjë asaj Elisës aty nëpër televizion në ekranik në gjë kështu se e meritoja. Po, po. Po, zoti ma. Si kishte Hamzize, ë? Hamzize e Spiropali, tradhtar komplet. Zize Kastrioni, po mirë. Mirë, Hajde notën, notën. Notën e mirë. Vazhdo këndo këngën, merr dhe një Dakor. shami. Hik. Mos mirë një fja. Ore, me që ka nis me kohën ky, kalojmë tani nga kushërin. Po, me që na kujtoj.